Muhammed Mustafaja sallallahu alaihi wasallam, Allah i kem hak për ballë ti burri, o dashurit e mi. Pasha Allahun që është njoh, kem hak me përmend emrin e ti shumë e me qu salavatën shumë në ta. Qëra habibi s'na ka haru as neve, as neve s'na ka haru të shkretve që kem bet pashku në atë vend bekum, ku ka thonë pejgamberi alaihi salatu wasallam, si jamu jo mu arafa, ahtesibu ala Allahi, en ju kefir sene, elleti kable, o sene, elleti ba'de. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, agjerimi ditës e Arafatit, logariti, shpresoj që ti falë me katët e vitit që jam ta, dhe vitit do të thot, vitit që lam pas, dhe vitit që vjen. Do të thot, agjerimi ditës e Arafatit, do i dashur jam, ti falë gjunahet e dy viteve, ti falë gjunahet e 730 ditve. Dy vite, jon 730 ditë. A ti sot gjunahin ja ki bo Allahu te dhe une për 730 dit. A ti sot gjunahin ja ki bo Allahu te dhe une për 730 dit. E Allahu ta ka eftu i këtë mundësi. Son për mu qunë sëfyr. Me thonë ja Rabbi, o Zët, unë jam qunë sëfyr për ty. Se i dashurit edhe i dashurit e Muhammed a.s. ka thonë, se ti ja falë gjunahet e dy viteve ati që agjerën ditën Arafatit. Ja Rabbi, unë u qova me agjeru për ty ditën Arafatit. U qova për ty, ja Rabbi. U qova për ty, ja Rabbi. A me ndonë që Allah s'ka me ta falë? E ilumi a i që nesër del agjerushem. E keni këtë mundësi kush e ka shëndetin. Nesër me dal agjerushem. Edhe me shfridzu këtë dit. Edhe me lutë Allah me thonë, ja Rabbi, ti e ajë që ki me liru robë tua të jenë Arafat pe i zjarë me gjehnemit. Ja Rabbi, liru edhe këtë robin tënë, fakir, fukara, këtë robin tënë, në këtë qytet, në këtë vend, liru pe i zjarë me gjehnemit. Vallaj, bujaria Allahut është e madhe. Bujaria Allahut është e madhe, po fletë pineve, nuk jem të edit ato. Për atë Allahut thot, ja ju e linsen, me dhërre kebi Rabbi kënë kerim, o njeri, qka pët largon ty prej Zotit tënë bujarë. Qka pët largon prej Zotit tënë bujarë. Këta ju Allahut lëpë prej Allahut. Qau nesër a gjëra për Allahun. Për Allahun. E mërë shpërblimin të falen gjunahet e dy viteve. Të falen gjunahet e 730 ditve. Që shumë gjunahet i edhune i kena bo. I kam bulu pluhri i hareses. Por se ato i ka shkru kiramul keti bin libra ton. E nesër o mundësia më të falë ato.